mos paragjyko. Sepse shpesh herë personi që shoqëria e sheh me paragjykim mund të jetë personi më i kulturuar, me shpirtin më të pastër dhe njeriu me zemrën më të mirë që mund të ulet në një tavolinë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në podcastin e radhës me mua Eni Islamin. Këtë të diel kam nderin që të kem të ftuar një vajzë që do të na tregojë sakrificat, rrugtimin e saj, por dhe thyrjen e një thënie shumë të rëndom që njerëzit janë mësuar shpesh ta përdorin. Ajo është pjesë e një komuniteti, e pranon dhe e thot këtë me bindje dhe dashuri më të madhe që mund të lindin në zemrën e një krijese. Por për të thyer të gjitha ato që njerëzit shpesh flasin, ajo ka studiuar, është arsimuar dhe sot mban titull një teologe të nderuar. Kam nderin që sot me mua të kem të ftuar teologen Gulxhan Beadini. Gulxhani është një vajzë që është lindur dhe ka studiuar në qytetin e bukur të Tetovës. Jam shumë e lumtur që unë ta ftoj direkt në bisedë dhe të ndaj me ju të gjithë eksperiencën e saj, por dhe një temë shumë të rëndësishme që është tani më në të gjithë shoqërinë shqiptare, paragjykimi, bullizimi, por dhe ajo që shpesh herë njerëzit nisen duke folur për të tjerët pa i njohur, pa i ditur saktësisht kush ai njeri është, vetëm se nga vjen, ose si duket, ose nga cili komuniteti përket. Presim që Gulxhani vetëm na dërgoj një ftesë, ta kemi direkt në lidhje. Shpresoj shumë që të jetë e mundur lidhja sa më e lehtë. Shpresoj që Gulxhani të vi tani në linjë direkte. Selamu alaikum. Aleikum selam, rahmetullah. Ja, përshëndetje dhe faleminderit që jeni sot me mua në një lidhje direkte. Faleminderit edhe juve për ftesën. Pikë së pari më lejoni t'ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatia e Zotit qofshin mbi ju dhe për të gjithë ata të cilat neve na ndjekin tash në live dhe janë së bashku me neve në këtë bisedë. Ju falenderoj edhe një herë nga zemra që ma dhat mundësinë që sonte të jem së bashku në emisionin tuaj. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuhu. Allah ju ruaj. Faleminderit shumë për pranimin e ftesës. Unë jam shumë e lumtur dhe nderuar që në podcastin tim të radhës të kem një vajzë të nderuar që sot mban titullin e një teologeje dhe kjo jo vetëm se një vajzë në sakrifica, por dhe një vajzë që pranon pa ndroje prejardhjen e saj. Faleminderit, është një nder i madh, citatet e vet, domethënë është një krenari jo vetëm për mua si Gulxhan, por edhe shpresoj edhe për komunitetin tim që na jepet një shans, sikurse tek ju, por edhe tek të tjerët, të prezantohemi edhe në formën të bukur që çdo komunitet domethënë e posedon. Absolutisht, pse jo. Atëherë, unë do doja që më njëherë të futeshim në bisedë dhe uroj që kjo bisedë të jetë aq e këndshme sa të gjithë njerëzit e presin çdo të diel mbrëmë. Gulxhan, unë doja të dija dhe të ndaja me ju kush të ishte Gulxhani në kohën e saj të fëmijërisë. Gulxhani i vogël, ajo vajza në qytetin e bukur të Tetovës, para se ju të studionit edhe të bëheshit teolog. Ajo vajza e vogël nga qyteti i bukur i mahniqëm i Tetovës ishte thjesht një vajzë energjike. Ishte një vajzë që ishte e buzëqeshur në shumicën e kohës dhe shumë kurreshtare për jetën që e priste jashtë. Dhe gjithashtu nuk duhet, domethënë, pashtuar edhe fjalën pak problematike. Pra, u rrita në një familje të madhe, në një familje të ngrohtë dhe në një familje e cila ishte e respektuar dhe është e respektuar nga rrethina. Një familje e cila mua më ofroi dashuri, më ofroi mbështetje dhe gjithashtu më ofroi edukim. Si çdo fëmijë, edhe unë, domethënë, si Gulxhani i vogël, më pëlqente të luaja, domethënë, me shoqërinë time jashtë, aq shumë sa që edhe prindi ndonjëherë ndjente nevojën që të diqte edhe të më thirrte për brenda në shtëpi.
Por krahas lojës, normal gjithmonë kam pasur edhe shumë dëshirë për shkollën, kam pasur shumë dëshirë për aktivitetet shkollore, për mësimin, pra më pëlqenin tepër të merrja pjesë në garat shkollore, të luaja basketbol, gjithashtu të luaja edhe më tepër volejbol. Paralelisht me shkollën fillore kam mësuar edhe në xhami Kuranin famëlar, në xhamin e re në Tetov. Pra, edhe qysh në moshën e re mund të them, Islami i vendoi ato gjurmët e tij, domethënë në zemrën time. Dhe kjo mendoj se rezultoi nga ajo unë si fëmijë që shihja përreth meje. Pikë së pari në familjen time, në shtëpinë time. Pra, e dim të gjithë se fëmia edukatën e parë e merr në shtëpi. Andaj edhe dashuria për Islam më shtua më tepër kur shihja njerëzit përreth meje se si e dëshironin Allahun dhe i bënin domethënë ibadet, adhurim Allahu subhanahu wa taala. Më saktësisht dëshiroj ta përmend domethënë nënën time, edhe tezën time, të dia i kam nëna. Pra ato domethënë ishin shembull për mua që kur falnin namaz, ne e dim të gjithë fëmia e dallon domethënë energjinë e mirë dhe e dallon energjinë e keqe. Andaj edhe ato kur e bënin namazin si ibadet, unë prej asaj ibadetit merrja një energji të mirë. Dhe kështu shpreha dëshirën që unë të filloj të bëj namaz bashku me ta, dhe në këtë formë fillova edhe unë të edukohem më tepër për namazin, për Islamin, gjithashtu në ndërkohë ndjekja edhe filma vizatimor me përmbajtje Islam, filma Islam, dhe kështu domethënë Islami filloi tek unë të marr pjesë tepër. Gjithashtu në për shkollë gjatë kohës domethënë të pushimeve, duke marrë parasysh se vizatimin e kam një prej hobive të dashurat mia. Ku me disa kolegë, me disa shokë të mi, të cilët u shkonte vizatimi për dore, bashku me ta gjatë pushimit nuk e përdonin pushimin për të pushuar, por e përdonin të vizatonin emrin e Allahut në forma dhe me ngjyra të ndryshme dhe vizatime tjera islame. Edhe pse atëherë pra nuk e dija unë saktësisht se çfarë do bëhesha në të ardhmen, në zemrën time gjithmonë ka qëndruar ajo dëshira për dijen dhe që të bëhem mësuese, e kam patur si dëshirë. Bile e kena biseduar edhe më herët, rastësisht domethënë kur i organizoja libra dhe gjësendet e mia, rastisa në një letër në formë të modheje. Dhe në atë letër, në brendësinë e asaj letre, ishte në njërin anë ishte fotografia ime kur kam qenë e vogël në klasë. Dhe në anën tjetër qëndronte përgjigjja ime, që arsimtarja në atë kohë na kishte parashtruar si pyetje se çfarë dëshiron të bëhesh kur të rritesh. Dhe aty figuronte domethënë përgjigjja ime se unë dëshiroj që kur të rritem të bëhem mësuese. Andaj kur rastisa në këtë letër, më krijoi në zemrën time një ndjenjë gëzimi dhe krenarie se së paku fillova domethënë të arrij atë ëndër që e kishim shkruar në atë letrën e vogël. Ndoshta atëherë nuk e dija se rruga ime do të më çojë drejt teologjisë, por e dija që doja të isha pranë dijes, pranë edukimit dhe pranë njerëzve. Sot edhe pse ende e konsideroj veten në zhvillim dhe në rrugtim si person, por mendoj se hapin e parë drejt realizimit të ëndrës së Gylxhanit të vogël e kam arritur. Mashallah, jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Dhe shumë e rëndësishme edhe kur pika që u përmendet, se ne kur kemi qenë fëmijë, dikush na e ka bërë pyetje, por nuk e di ja bëni vetes, por ka qenë një libri i kujtimeve kur mbaronin klasën e 8 dhe ja dërgonim shokëve dhe shoqëve të dorë, asnjëri nuk i ka qenë një situatë shumë e bukur kur mbyllesh në vitin shkollor dhe të gjithë mund të shkruanin kush ishin, nga vinin, sa vjeç ishin dhe çfarë do bënin ato, çfarë do ato të bënin në të ardhmen ose kur të rriteshin. Dhe shumë e bukur që ju, edhe pse e keni patur si pikë referimi që fëmijë të jeni mësuese ose të jeni arsimtare, sot ju e keni realizuar atë ëndër. Pra, shpesh herë është shumë bukur kur ne i vëmë qëllim vetes që të arrijmë ato dëshirat dhe ëndrat tona të fëmijërisë. Domethënë është një fat i madh për mua që pikë pari të ëndërroj, se jo çdo kush e ka atë fatin të ëndërroj, dhe pika e dytë është realizimin e ëndrës. Domethënë shpresoj që të gjitha arrijnë atë ndjesinë e krenarisë në këtë çështje. Shumë e vërtetë. Gjatë gjithë kësaj periudhe të arsimimit, a ka qenë kjo një mbështetje nga prindrit tuaj, nga gjithë pjesa e komunitetit ose të afërmëve tuaj për ju? Po, gjatë kohës domethënë që unë kërkoja domethënë të vazhdoj me kërkimin e dijes, me kërkimin
e njohurive më tepër. Pikë pari kam patur mbështetjen time, nga se çdo gjë që arrihet në jetë na duhet pikë pari mbështetja jon, na duhet zëri që të jemi domethënë në pranim ndaj njëri tjetrit, pastaj normal, pa mbështetjen e prindërve, pa mbështetjen e familjes time, nuk do arrija këtu ku jam. Dhe komuniteti im ka qenë në njëjtën formë, domethënë mbështetës, inkurajues, domethënë kur dëgjonin që unë dëshiroj të vazhdoj më tepër, domethënë në studime lart, ishin tepër të gëzuar si e para, pastaj ishin të lumtur dhe normal krenaria është ajo që duhet përmendet në çdo çështje, nga se në njëjtën formë edhe unë kur dëgjoj për dikën tjetër që arrin domethënë të vazhdoj të studioj, edhe për mua është një çështje lumturie dhe një çështje krenarie. Mashallah, jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Faleminderit. Pa ju cënuar krenarin tuaj dhe sinqeritin tuaj si individ, na tregoni pak se si është jeta brenda një komuniteti rom. A është jeta e zakonshme, e këndshme, që shpesh njerëzit e gjykojnë si jashtme, por nuk e njohin atë në brendësi? Ju falenderoj pikëpari për kujdesin e treguar në këtë çështje. Domethënë pak njerëz ka kështu sikur ju në botë dhe shpresoj të shtohet numri sikur ju. Dhe sa i përket jetës së komunitetit rom, realisht jeta brenda komunitetit rom është shumë më normale dhe më e ngjashme sikurse domethënë të tjerët, si njerëzit e tjerë domethënë. Se sa njerëzit si e mendojnë apo e perceptojnë. Të paktën kjo është mënyra si e shoh unë vetë si Gylxhan apo nga ajo që e kam jetuar dhe përjetuar vetë. Unë nuk e shoh domethënë komunitetin ton rom të ndarë si diçka ndryshe apo abnormal jetesa e tyre. Pra, edhe komuniteti rom, si çdo komunitet tjetër, jeton edhe vepron normal si çdo njeri tjetër në botë. Prandaj kemi pra të njëjtën rutinë të përditshme, pra zgjohemi, kujdesemi për shtëpinë dhe familjen, ham të bashku, shkojmë në punë, kujdesemi për njëri tjetrin, respektojmë të afërmit, të fëmijën tanë, pra qeshim, bisedojmë dhe mundohemi të jetojmë një jetë sa më mirë. Pra në thelb të gjithë, domethënë si çdo komunitet tjetër, edhe komuniteti rom i ka të njëjtat gëzime, i ka të njëjtat brenga, të njëjtat ëndra, sakrifica dhe mundohet për një jetë sa më të mirë. Pra, ndoshta ajo pjesa që njerëzit jashtë komunitetit rom nuk e njohin është pikërisht kjo. Pra se pas çdo paragjykimi dhe pas çdo etikete ekziston familje, ekziston emocion, pra ekziston sakrificë dhe një jetë krejt normale njerëzore. Shumë e bukur. Faleminderit nga zemra për përgjigjen e sinqertë. Unë shumë që ky podcast të bëhet pikërisht siç ka emër, një dritë për gjithë komunitetin, sepse ndoshta ju e shikoni njëri tjetrin krejt normal si gjithë tjerët, ndërsa të tjerët ndoshta më të etiketojnë ju si një komunitet ekstra më vete, por që realisht jeni krijesat e Zotit si gjithë ne, dhe meritoni përkrahjen, mbështetjen, por dhe vlerësimin për atë që ju jeni, jo nga cili komunitet ju jeni. Shumë e vërtet. Përkraja domethënë është një gjë që është domethënë e nevojshme për të çdo komunitet dhe për të çdo grup. E vërtet, sidomos pavarësisht prejardhjes ngjyrës së komuniteteve që ne vijmë, të gjithë njerëzit që tani janë migrant, etiketojnë njësoj si ju. Neve quhemi të huaj në vendin tonë tani, më të huaj do të bëjmë punë kemi emigruar. Se cila zemra e jona ju kupton juve më së miri atëherë kur vetë ka sprovuar Zotin atë përjetimin që ai has çdo ditë kësaj jete. Shumë e vërtet. Një pikë tjetër që unë do doja të referohesha, edhe të pyesja me sinqeritet. Ky podcast është aq i hapur, aq i pastër sa që unë shpresoj siç neve ndjejmë komunikimin me njëra tjetrën, të depërtoj vetëm shpirtin e të cilët që sot na ndjejnë. Të gjitha ne vajzat apo njerëzit kemi dëgjuar shpesh për komunitetin tuaj se është një përcaktim shumë i saktë i të martuarit të vajzave herët. Kjo është një traditë ose diçka që është lënë kulturë në mesin e komunitetit tuaj. Ka ndodhur kjo realisht në këtë komunitet, është kjo kështu realisht edhe ne keni përjetuar ju këtë ndjesi tek vetja, do të thënë fakti që ju zgjodhet shkollën dhe jo të martoheshit ose të vini për shumë rëndësi krijimit një familje që herët në moshë të re? Do të thënë, a kam patur presion përreth kësaj çështjeje? Jo, unë doja të di tani a është kjo në komunitet vërtet kështu, ndodh që vajzat duhet të martohen herët, është si kulturë ose traditë e këtij komuniteti dhe si ka ndikuar kjo tek ju që ju zgjodhet komplet një jetë shkolle, një jetë arsimi, një të ardhme tjetër?
për veten tuaj? Në fakt, në të kaluarën ka qenë më normale dhe më shpesh tek, do të thënë tek komuniteti rom që vajzat të martohen në moshë të hershme. Pra mund të flitet në moshën 14 vjeçare, 16 vjeçare dhe kjo ka akoma po bërë tamam në moshën e pjekurisë, domethënë. Po, ndërkaq, do të thënë, kjo ka qenë një gjë normale në atë kohë, në të kaluarën. Për çfarë periudhe, domethënë ka kaluar një 10 vjeçar i mirë që gjenerata që po rritet nuk e ka më këtë si traditë ose zakon? Po, 10 vjeçar ose 20 vjeçar, domethënë kohën e kisheve tona. E kuptoj. Kohën e kisheve tona. Pra, ka patur në atë kohë, domethënë normalitet në këtë gjë, në këtë rast. Dhe rrallë ka ndodhur kur vajzat janë martuar në 18 apo 20 vjeçare në atë kohë. Dhe ndërkaq nëse kthehemi në kohën e sotit, përkatësisht në qytetin e Tetovës, unë nga ajo që shoh, tash është e kundërta. Pra, të rralla janë martesat në moshën e 14 vjeçare apo 16 vjeçare, ndërkaq normale është tash 18 vjeçare e lartë martesat. Prandaj është një ndërgjegjësi i vetë prindërve apo dhe vajzat tani më e kuptojnë se jeta nuk është aq e lehtë krijosh familje që herë. Unë mendoj se edhe vajzat janë ndryshuar total në aspektin e martesës. E kanë percepuar në mënyrë më të duhur martesën, nga se pari duhet të formohet personi vetvetiu, që pastaj të formojë edhe familje. Edhe mendoj se këtë gjë kanë filluar ta kuptojnë më tepër vajzat e reja. Andaj edhe e shohin se ka nevojë fillimisht të formohet vetvetiu si në aspekt domethënë personalitetit, në aspekt domethënë të shkollës, të pavarësisë, dhe pastaj ta bëj hapin tjetër që është e martesa. Ndërkaq në të kaluarën mendoj se këto ëndra që i kemi ne sot nuk i kanë poseduar prindrit apo gjyqërit tanë, andaj edhe ka qenë normale që në moshë të herët të kryejnë domethënë aktin e martesës. Por atë që desha të shtoj është që edhe martesat e hershme që janë ndodhur në atë kohë ose që ndodhin edhe sot, se ka domethënë akoma që e praktikojnë domethënë martesën e hershme, ndoshta jashtë Tetovës apo ndoshta ndonjë pjesë tjetër të komunitetit rom, por ato martesat e hershme jo çdo herë nuk kupton se bëhen me detyrim apo pa pëlqimin e vajzës. Pra ka martesa që vetë vajza dëshiron që ta bëjë martesën në moshën e hershme. Pra nuk kupton se aty është përdorur domethënë forca për ta detyruar vajzën në moshën e hershme të kryer aktin e martesës. E kuptoj. Jemi të sinqerta dhe një përgjigje të zemër. Keni hasur ndonjëherë ose ka ndodhur në shpirtin tuaj se ju po vazhdoni tani në fakultetin, pastaj të ndiqni teologjinë dhe keni lënë pas dore këtë aspekt personal tuaj, domethënë kur mosha vjen dhe kalon 25, keni ndier atë ndjesim vërtet bërë një zgjedhje shkollën, po ndoshta në jetën time personale po mbetëm pas? Të them të drejtën as pak. Kjo mendim nuk më ka kaluar asnjëherë dhe akoma domethënë nuk e kam atë mendim. Nga se si person jam një vajzë që kur e vendoj mendjen në diçka, derisa ta arrij ta bëj atë, nuk dorëzohem. Edhe pasi që e kam bërë, nuk jam pishman për atë që e zgjodha. Pra çdo gjë që bëhet, edhe mos qenë rezultati i bukur në fund, sërish ka urtësinë edhe bukurinë, hajrin e saj. Andaj edhe për të çështja e zgjedhjes së shkollës para martesës, tek unë, domethënë plani B, pas shkollës së mesme, pas mbarimit të shkollës së mesme, plani B ishte të vazhdoj edhe në fakultet. Dëshira ime ishte që të vazhdoja me studimet. Andaj edhe kisha, domethënë, kur e ndava këtë gjë me familjen time, normal u soll si temë, domethënë, martesa. Shkaku se është një gjë normale në komunitetin rom, domethënë pas shkollës së mesme vajzat të vazhdojnë domethënë tash të krijojë edhe familjen. Pastaj nëse dëshiron të vazhdojë me studime apo me diçka tjetër, mund ta bëjë domethënë pas martesës. Domethënë fillimi është e martesa, pastaj të vazhdojë ëndrat që i ka. Por tek unë ishte ndryshe, nga se të marrin krahasim me një vajzë që pas mbarimit të shkollës së mesme dëshiron të martohet, te krahasim, unë pas shkollës së mesme kisha plan që të vazhdoj më tepër të zgjerohem në njohurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala, të zgjerohem më tepër ndaj njohurisë së fesë islame. Andaj edhe kur e shpreha këtë dëshirë tek familja se unë dëshiroj domethënë të vazhdoj me studime më lart,
u sol, domethënë u çel tema e martesës, por nuk ishte aq pengesë e madhe sa që ishte pengesë distanca se unë ku do shkoja të studioja. Domethënë për ata ishte diçka e çelëm si temë edhe u mbyll si temë. Por pastaj tema tjetër ishte distanca. Domethënë për ata ishte më pengesë se do shkojsh larg edhe do studiosh nga familja, po. Ajo ishte diçka që ju pengonte më tepër. S'paku për familjen time. Për shkaku se çështja e martesës ka, domethënë, raste të ndryshme se si përjetohet brenda komunitetit rom. Dikush e ka si traditë më tepër, dikush e ka si formë presioni, domethënë ja ushtron vajzës, ndërkaq tek familja ime ishte një mendim shumë normal, domethënë që përjetohet. Andaj edhe u kalua let, por themi tash kjo gjë është normale. Domethënë vazhdoe vajza, elhamdulillah, domethënë vajzat vazhdojnë me shkollim më tepër, andaj edhe tek unë nuk përjetua aq rënd. Dhe asnjëherë domethënë nuk jam bërë pishman shkaku që pranova domethënë fillim të mirem me diturinë, nga se rruga e dijes tek Allahu ka shpërblim tepër të madh. Edhe ajo zgjedhja për të bërë një punë aq të shenjtë, normal se edhe çdo kush tjetër ta bënte nuk do të kishte atë dyshimin se mos ndoshta unë beta vonë për diçka apo ta kisha zgjedh martesën para dijes. Më thënë, nuk ka ndodhur një gjë e tillë dhe jam shumë falënderuese ndaj Allah subhanahu wa taala. Më vjen shumë mirë për këtë. Unë jam shumë falënderuese nga zemra për përgjigjen e sinqertë. Më pretet pak një pjesë shumë delikate tjetër se të mbarimit të besoj. Ato të mbarimit të shkollës së mesme dhe largimi nga familja për të vazhduar në një konvikt, në një bashkëbanes me vajza të tjera, por dhe me një kënd krejt të ri, me studente, pedagog, ose edhe një qytet krejt të ri për çdo vajzë që shkon të studiojë. Juve I keni hasur këtë në jetën tuaj. Unë të dija në gjithë këtë ndryshim, pra largimi nga familja dhe bashkimi me një botë komplet të re për juve. Ju keni hasur para gjykime thjesht se nga vini prej ardhja juaj dhe kush ka qenë momenti më I dhëmshëm ndoshta ku ju vërtet jeni ndjerë para gjykuar në shoqëri, por edhe në aspektin akademik. Domethënë përvoja që kam marrur gjatë kohës së studimeve, që isha unë në Kosovë, domethënë në Prishtinë, e mbarova fakultetin e studimeve islame, është njëra prej periudhës së jetës time që unë tepër e gëzoj edhe kur e mendoj tepër e falenderoj Zotin që ma mundsoi një gjë të tillë. Pra aq bukur kam kaluar në atë kohë që edhe të më jepet shansa të kthehem prapë në kohë, edhe ta zgjidhi të njëjtën gjë do e boja një më herë. Pra aq kam kaluar së bashku pikë së pari me tetovaret e tjera që kemi qenë së bashku në atë kohë. Domethënë 10 tetovare kemi qenë bashk. Pastaj edhe me kolegët të tjerë, edhe në konvikt me vajzat të tjera që jetonim aty, domethënë të vendeve të huaja, por edhe si I përmendet pedagogët, profesorët, profesoreshat, domethënë mikpritja ka qenë shumë e bukur. Shumë e lumtur shkëlqej. Tepër mirë, domethënë mikpritja atyre për studentët vendas ka qenë e bukur, por për ne që ishim studentë të jashtëm, ishte kujdesi akoma më I veçantë. Domethënë profesorët dëshironin që ne të arrijmë akoma, domethënë më lart shkaku se ne kena bërë sakrificë që të udhtojmë me orë të tëra që të vijmë në një vend të huaj, të jemi larg familjes, larg të dashurve tonë, të mbijetojmë vetvetiu, të qëndrojmë të pavarur, edhe përgjatë këtive sakrificave të arrijmë atë suksesin. Pra kjo ishte dëshira e profesorëve dhe profesoreshave tona. Andaj edhe ajo parajgjykim që përmendet në fakultet, apo edhe në medrese kur kam qenë, asnjëherë nuk e kam takuar ose nuk jam përballur me një parajgjykim, shkaku se jam rome, bile e kundërta ka ndodhur. Kur domethënë njoftoheshin njerëzit se unë I përkas komunitetit rom, respekti ka qenë 100 herë më I madh. Nga se unë jam rome dhe kam zgjedhur rrugën e dijes, kam zgjedhur që unë të mundohem që ta ndryshoj atë parajgjikimin që njerëzit kanë për këtë komunitet. Andaj edhe profesorët më inkurajonin më tepër që unë të vazhdoj domethënë të studioj, më inkurajonin më tepër që unë të mundohem për komunitetin tim për një të ardhmen më të mirë. Njëjtën gjë edhe kolegët e mia. Domethënë respekti ka qenë shumë I madh, që unë jam shumë falënderuese që Zoti më takoi me persona të tillë. Vërtet. Tepër edhe në medrese,
në medrese nuk kam fjalë. Pra, që dua të them, Islami është ajo që etallon njeriu, që i trajton njerëzit mirë, në bazë asaj që e ka në zemër, në bazë morali që e posedon, karakterit. Pra, Islami e bën dallimin. Sesa një person i cili akoma nuk e ka zbuluar se Islami kërkon barazitet, kërkon respekt dhe mënyra më e bukur të trajtuarit njerëzve, pa pasur dallim race, identiteti, lëkurës, ngjyra e lëkurës, apo statusit që posedon. Pra, atje e kam vërejtur dallimin se si personat janë personat besimtar dhe ata që nuk kanë akoma, domethënë, dritën e shfaqur nga Zoti. Ndërka që tek pyetja që e parashtruat, a kam ndjer unë ndonjëherë paragjykim. Elhamdulillah, unë do të them atë paragjykimin e madh, sikurse disa të tjerë kur ndëgjoj për rreth, nuk kam pasur, nuk kam hasur në paragjykim të madh. Për këtë gjë tham elhamdulillah, por nuk duhet mohuar faktin se kjo nuk ekziston. Pra, paragjykimi apo stereotipet apo diskriminimet sikurse komunitetit rom, ashtu edhe të tjerëve, ekziston, pra është e prezente dhe bëhen. Dhe kjo pra është hapi i parë që për të zgjedhur problemi. Pra, hapi i parë është të pranojmë se ekziston stereotipi, paragjykimi, që pastaj ne të vazhdojmë ta drejtojmë këtë problem. Dhe paragjykim, unë do kisha thënë jo tepër i madh, por kam hasur në shkollën fillore. Në shkollën fillore përqendër ajo paragjykimi nga ana e shokëve ose shoqeve, pra nga ana e fëmijëve. E them fëmijë e ceki kështu, saktësisht nga se fëmia pra është në një moshë atëherë kur akoma nuk e kupton peshën e fjalëve që i shpreh. Andaj edhe nuk duhet marr aq rënd prej neve, domethënë ka bërë diskriminim, sa duhet marrë rënd se fëmia prej nga i ka mësuar ato fjalë paragjykimi. Prandaj ajo mënyra e paragjykimit është bërë kur ka patur ndonjë debat në mes fëmijëve dhe aty është përmendur me qëllim të lëndimit apo për të ndjerë superior, domethënë fëmia në fjalë, është përmendur komuniteti dhe është për ulur komuniteti apo është për ulur ngjyra e lëkurës. Dhe kjo domethënë është për në atë moment nga një fëmijë i cili akoma mund të themi nuk e njeh botën e vërtet. Andaj unë më tepër kur është ndodhur paragjykimi, mendimi i parë që ka qenë tek unë në atë moment ka qenë se sa keqardhje ndjej unë për prindrit e atyre fëmijëve. Pra, nga se ne e dim se fëmia është pasqyrë, fëmia pra është e pasqyrë e prindërve dhe fëmia reflekton atë që e sheh në shtëpi dhe në rrethan. Andaj ajo paragjykimi i fëmijëve nuk kupton se është paragjykimi i prindërve që e bën rreth komunitetit rom. Prandaj të vish në moshë të madhe, të kesish, domethënë atë gëzimin të posedosh fëmijë, të lindësh fëmijë, të edukojsh, edhe ti edukosh në atë formë që të kenë paragjykim ndaj të tjerëve, kjo është për tu, domethënë për të ardhur keq. Andaj dëshira ime është që edhe pse fëmijët domethënë e bëjnë një gjë të tillë, duhet të kthehemi tek burrimi, pra tek prindërit që të edukohen ato në këtë çështje. Por paragjykimi zakonisht kur bëhet ka domethënë ndikim negativ të personi. Normal është një traumë pikë së pari që personi e përfiton, e humb vetbesimin ka dikushi domethënë dëshiron të mbyllet apo e fajson vetvetin nga se në atë çështje që nuk ka dorë, domethënë nuk ka fuqi të ndryshojë. Është një gjë që Zoti e ka zgjedhur. Ndërkohë unë paragjykimi ka patur efekt pozitiv. Kur them pozitiv, në atë aspekt që më ka ndihmuar që unë më tepër të eci me krenari dhe me dinjitet se unë jam rome. Domethënë është një gjë që Zoti më ka zgjedhur dhe ka urtësinë dhe atë bukurinë dobinë e saj. Shumë e bukur, faleminderit nga zemra për të sinqeritet edhe mirësi që shpërndave, sepse vërtet është një këshill shumë e domosdoshme që ne duhet jemi shumë kujdesshëm para praktikisht ne si prindër se çfarë flasim brenda 4 mureve të ambienteve të shtëpisë. Pastaj ato e marrin dhe e trashëgojnë fëmijët tanë ose e transmetojnë atje jashtë në shkollë, në ambientin ku luajnë në kolektin jetojnë. Shumë e vërtet. Unë do doja tani të ndalesh në një pikë tjetër shumë të rëndësishme, në momentin kur ky xhami merr titullin teologe dhe kthehet në ambientin e saj sërish të qytetit të saj të lindjes, të rritjes, pranë familjes dhe pranë komunitetit të saj. Doja të ndani pak ato momentet e gëzimit kur jeni kthyer e diplomuar tani më.
Elhamdulillah, do me thënë që arrita një titull të tillë, është një përgjegjësi tepër e madhe, si në këtë botë, ashtu edhe në botën tjetër. Por u mora titullin teologe, për mua nuk përfaqësonte vetëm një titull personal. Do të thënë nuk përfaqësonte vetëm një arritje personale, por një gëzim dhe krenari pikë së pari për familjen time, dhe pastaj shpresoj edhe besoj edhe për komunitetin tim. Edhe për ato të cilët janë përreth meje. Do të thënë ka edhe komunitete tjera, pikë së pari kemi komunitetin shqiptar që jemi do të thënë në bashkëjetesë. Edhe komuniteti shqiptar për mua është ndjer tepër, do të thënë, i lumtur që kam arritur një gjë të tillë. Ishte sikurse të gjithë ta shihnin për mua, do të thënë, ajo realiteti, arritja e marrjes së titullit teologe ishte sikurse ta shihja, do të thënë, atë vajzën e vogël sa e gëzuar ishte që arriti ta realizoj ëndrrën e saj. Shumë e bukur. Pastaj është për familjen time ajo simbolizonte fryt, do të thënë, i durimit, fruti i mund që kishin dhënë për gjatë gjithë atyre viteve të cilat isha unë në studime. Pastaj dhe sidomos duke ditur se si e përmenda më herët, nuk ishte e lehtë për ta të më lejoni mua të studioj në distancë, por alhamdulillah arritëm deri në fund. Dhe kaq për komunitetin tim, mendoj se ishte një moment krenarie dhe lumturie, nga se një vajzë brenda komunitetit rom doli të marrë titullin teologe, një titull i bukur, i shenjtë, dhe arriti të përfaqësoj, domethënë, komunitetin në një dritë të bukur dhe arriti të përfaqësoj të tjerëve se edhe romët, domethënë, kanë ëndra, edhe romët, domethënë, mësojnë edhe edukojnë brezat e rinj. Mashallah. Pas kësaj marrjes të titullit ose të statusit të teologës, do të ndihmoj një shembull në komunitetin tuaj, në personat, në gjithë ambientin ku jeni. Dhe duke pasur të shembull pozitiv, do doja të dija çfarë do donte Gylxhani dhe do kishte mundësinë të ndryshonte brenda komunitetit ose nga do ta nisje ti për të ndryshuar diçka që ky komunitet ishte i përqafuar dhe të kuptohej se ne jemi njëjtë, njësoj si të gjithë njerëzit e tjerë. Pikë së pari, do me thënë, çfarë do mundja të ndryshoja, do me thënë, brenda komunitetit tim, është, do me thënë, do mundoja që sa më tepër vajzat dhe djemt, do me thënë, të rinjt, ti nxisim që të marrin edukat, të marrin dije, dhe të shkojnë pas dijes. Nga se është dia ajo që e ngren personin, është dia ajo që e ngren popullin. Dhe këtë kemi dëshmuar gjatë çdo historie, do me thënë, në botë. Nga se dituria është ajo që njeriu e ngren. Edhe në Kur'an kemi ajetin, a janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë. Pra është dia ajo që neve na motivon që të arrijmë, do me thënë, të përparojmë si komunitet, si person, si individ. Duke marrë si shembull edhe historinë islame ku një popull i zhitur në mosbesim dhe në shirk, në kufër, ishte ajo fjalë e parë e shpallur ikra, lexo, që ja ndryshoi fatin dhe i bëri njerëzit, do të thënë, musliman, ata të cilët e ndryshuan, do të thënë, historinë e jetës së tyre. Pra, gjëja e parë që do ndryshoja ishte, do të thënë, sa më tepër, do të thënë, të rinjt rom të edukohen që të mundohen pastaj edhe për komunitetin të sjellin të mira, të hapin mundësi që shumë herë, do me thënë, i kemi patur të mbyllura. Dhe këtë gjë sot edhe e dëshmojmë, nga se tash koha, do me thënë, ka ndryshuar, edhe romët, do me thënë, sot janë prezent në çdo fushë të ndryshëm të suksesit. Kemi figura të ndryshme që kanë arritur sukses të lartë, dhe me të vërtet kanë thyer atë barierën diskriminuese që kanë patur të tjerët për komunitetin në fjalë. Por, do me thënë, krahas asaj që përmenda, do me thënë, dituria, pastaj do mundohesha që më tepër të bëj thirrje për komunitetin tim që të jemi më të bashkuar, nga se uniteti është diçka që i mungon çdo komuniteti, por në komunitetin tim do dëshiroja që të jemi më të bashkuar ndaj njëri tjetrit, nga se kur jemi të bashkuar është më e fortë zëri jon, sesa një zë i vetëm.
Dhe kur jemi të bashkuar dhe jemi pranë njëri tjetrit, si në momente të gëzimit, ashtu edhe në momente sfidash, atëherë ne njërin tjetrin, suksesi i njëri tjetrit nuk e shohim si sfidë, por e shohim si krenari. Dhe në këtë formë arrihet domethënë përmirësimi i gjendjes brenda popullit rom. Gjithashtu gjë tjetër do ishte edhe përkrahja, domethënë do mundohemi që të njëri tjetrit të marrin përkrahje si brenda komunitetit ashtu edhe brenda komuniteteve të tjera. Nga se kjo botë është sikur si një ombrell, pra një ombrell që brenda vetes, ndër vete, bashkon shumë komunitete të ndryshme. Andaj si radhë të parë do ta radhitja diturinë, edukimin, njohjen, pastaj unitetin dhe duke mos lërë anash edhe përkrahje. Por realisht vërtet, unë do doja të dija me sinqeritet dhe pastërti, çfarë i mungon vërtet komunitetit ose të rinjve dhe foshatarëve apo brezit tuaj sot, përkrahja, mbështetja nga shteti apo mosbesimi në vetvete realisht se vin nga ai komunitet. Po, këto që i përmenda mund të përsëriten edhe te kjo përgjigje, nga se të treja që i përmendet janë në mungesë tek komuniteti brenda. Dhe përkrahja nga shteti, përkrahja nga të tjerët, vetbesimi. Këto janë gjëra që me të vërtet ndikojnë apo kanë efekt negativ tek komuniteti dhe do ishte shumë bukur të ishte e kundërta. Pra, e pika e parë, si përmenda edhe më herët, të jemi sa më të bashkuar që të tjerët do me thënë, në qoftë se dëshirojnë neve të na pyejnë, në qoftë se ne jemi së bashku, atëherë nuk do lejohet një gjë e tillë të bëhet. Andaj të jemi sa më tepër të bashkuar që pastaj të mundohemi që edhe në qoftë se nuk dëshiron shteti të na jap atë mbështetjen e vet, ne ta marrim atë, nga se është e drejta e çdo populli të ketë, domethënë, përkrahjen e shtetit, që shtetin ta ketë prapa vetit. Pastaj përkrahja e komuniteteve të tjera të cilat kanë kaluar në të njëjtën formë ndoshta, domethënë në diskriminim apo në paragjykim dhe e kanë tejkaluar këtë gjë, atëherë prej atyre kërkojmë pikë së pari mirëkuptim dhe pastaj mbështetjen e tyre që edhe neve si komunitet rom të na ndihmojnë që edhe ne të dalim në dritë. Shumë e qartë. Për te studimeve, për te gjithë kësaj që neve folëm, unë do doja të ndalesha pak dhe të dija për aspektin personal. Pra ju sot jeni një vajzë e diplomuar dhe unë do doja të dija se cila është vërtet ajo diploma apo mësimi më i vlefshëm që ke marrë nga gjithë ky rrugtim i gjatë studimesh dhe përvoje jetësore. Çfarë ka ndikuar gjithë ky rrugtim tek Gylxhani personalisht? Diploma, do me thënë, më e vlefshme që kam marrë nga ky periudhë, do me thënë, e studimeve, nuk ka qenë, për shembull, nuk ka qenë vetëm titulli akademik. Por vetë procesi që e kam kaluar, procesin e dijes që e kam kaluar, përvojën që e kam marrë, është akoma më e vlefshme se sa titulli. Kam mësuar se durimi, kam mësuar se puna e vazhdueshme dhe gjithë mbështetja tek Allahu xhaleshanuhu janë çelës i çdo arritjeje. Po ashtu kam kuptuar se njeriu rritet jo vetëm nga arritjet, por rritet edhe kur të i kalon sfidat në jetë. Në atë kohë, do me thënë, e përmenda edhe më herët, ishte koha në të cilën unë njoftova me tepër persona të cilat kanë arritur në jetë të formohen si personalitet dhe të njoftohem edhe të marr mësim nga çdo njeri prej tyre. Edhe këtë e konsideroj një arritje time të madhe, nga se të marrësh përvojë nga njerëz të tjerë që kanë arritur edhe ata të marrin përvojë të madhe në fushat në të cilat kanë studiuar apo kanë punuar, por mua është sikur se më bën një fakultet tjetër. Absolutisht, vërtet. Shumë e vërtet, nga se sikur se me kërkuar një këshill për një çështje, edhe ajo këshilla të drejton në sukses. Një nga mësimet tjera të cilat i kam marrë është se jeta në këtë botë nuk është e lehtë. Nuk ka qenë e lehtë dhe as nuk do të jetë e lehtë. Dhe kush ka thënë se do jetë e lehtë? Andaj, në moment që ne realizojmë faktin se jeta nuk është e lehtë, dhe e pranojmë këtë gjë, dhe e kuptojmë se çdo gjë është në dorën e Allahut, atëherë edhe përballë vështirësive ne do ndjejmë në zemrat tona një rehati. Andaj do me thënë do ndjejmë në qetësi në zemrat tona edhe pse jemi në momente vështirësie. Prandaj kjo është diçka që unë kam marrë si diplomë ekstra përveç diplomës përmendur. Unë do doja që nëpërmjet kësaj diplome
na ndalet një mesazh zemre dhe një këshill, pse jo, për gjitha ato gra dhe vajza, lidhur me rëndësinë e dijes, me shqetësinë shpirtërore, por dhe me përballjen të gjendje stresi apo depresioni që sot shumë vajza, gra, nëna kalojnë në jetën e tyre të përditshme. Fatkeqësisht është e vërtet se tash vajzat përballohen me stres, me ankth, disa edhe me depresion, dhe shpresoj që të gjithë të i kalojnë këto në mënyrën më të mirë dhe më të shpejtë të mundur. Insha Allah Zoti mua lehtëson edhe mua mundson atë gëzimin të i kalojnë atë periudhë të rëndë të jetës së tyre. Mesazhi për ato vajza dhe ato gra është që asnjëherë si primare është të mos e humbin lidhjen e tyre me Zotin. Lidhjen shpirtërore që e kanë me Zotin, të mos e humbin, ta mbajnë shtrënguar edhe ta mbajnë afër vetes. Pastaj të mbështeten tek Allahu, të jenë çdo herë në çdo çështje dhe në çdo punë të kërkojnë mbështetjen tek Allahu, se nuk ka mbështetës më të mirë se sa Zotin apo krijuesin ton, në çdo vendim dhe në çdo gjendje të jetës. Sepse kur njeriu ja dorëzon çështjet Allahut, ai nuk mbetet asnjëherë i vetëm. Ndërkësh në kohë stresi, në kohë ankthi, në kohë kur na kapën momenti i palumturisë, sërish do thoja kthimi tek Allahu, namazi, duaja, durimi, ato gjëra që e qetësojnë zemrën, të mundohen sa më tepër, t'i praktikojnë këto gjëra, të bisedojnë me dikën, të lirojnë vetveten, nga se kur e mbush njeriu vetveten me mendime të këqija apo me derte, ka nevojë ta shpërndajë me dikën tjetër. Kjo është shumë e rëndësishme vërtet. Është një shoqe e mirë, prindi apo psikiatri, këto gjëra janë që kanë nevojë njeriu të jetë i ndëgjuar. Sepse në kohën e sotit ne themi nuk ka person i cili do më dëgjoj mua, nuk do më paragjikoj. Ndërkaq nëse dikush e posedon një person i cili e dëgjon pa paragjikim, është shumë i pasur nga ana ime, mendoj. Andaj pikë pari të jetë i mbështetur në Allah, të mundoj që të arrijë atë qetësinë përmes adhurimeve të ndryshme, pastaj edhe në mënyrë të vërtetë, në mënyrë të thellë të tregoj falënderim edhe pse në atë moment është keq, nga se të pranojsh faktin se jam keq dhe të tregojsh sërish falënderim tek Zoti për atë gjendje është një shkallë e lartë e besimit. Andaj asnjë forcë tjetër nuk mund ta zëvendësoj, sikurse besimi tek Allahu, prandaj pikë pari të lidhen me Zotin, pastaj të kërkojnë dije, të mundohen që të përmirësohen dhe ta përmirësojnë vetveten si në aspekt të karakterit moralit, por edhe në aspekt të dijes dhe njohurisë. Mashallah. Si një vajzë e dy prindërve që kanë sakrifikuar dhe kanë bërë shumë për ju. Unë do doja që të na jepit një mesazh ose një këshill zemre për çdo prind të një vajze në këtë jetë ose në këtë botë. Mesazhi im për prindërit, përkatësisht për prindërit të cilat janë të komunitetit rom, do ishte që e para besojuni vajzave tuaja. Kjo është e primare. Keni besim tek vajzat tuaja dhe e dyta është mbështetini ata në ëndrat të cilat i kanë. Se nuk ka, më gëzim më të madh se sa kur prindëri it të beson dhe pastaj të mbështet në atë që dëshiron ta bësh. Nga se një vajzë e cila dëshiron të arrijë diçka, e ka vendosur mendjen dhe dëshiron të arrijë diçka të mirë për vetveten, për familjen dhe pastaj edhe për të tjerët për rrethinën ku është. Nuk ka mendimin të bëj diçka të keqe, por çdo herë mendimi i saj është që unë të arrij diçka të mirë, që edhe të tjerët normal të marrin energjinë e mirë nga ajo që bëj. Andaj nëse një vajzë apo një djalë rom dëshiron që të edukohet, të studioj, atëherë le të bëhen prindrit urë lidhëse mes tyre edhe mes diturisë. Nëse dikush tjetër nuk dëshiron të studioj, por ndoshta dëshiron të ndjek ndonjë zanat, të bëjë ndonjë zanat, le ta bëjnë atë gjë, le të jenë mbështetës në atë çështje. Por ndoshta edhe dikush tjetër përkrahen në dëshirat dhe qëllimet që ata realisht e ndjejnë se janë të aftë të bëjnë. Jo t'i stimulojmë ose t'i shtyjmë drejt një rruge që neve na duket e mirë, po fëmijët realisht nuk e duan. Nga se një gjë që bëhet me detyrim, asnjë rezultati nuk del i bukur. Sërish në fund bëhet ajo që fëmia dëshiron, apo dështon ajo që prindi e ka detyruar fëmijën ta bëjë. Ose dikush nga vajzat dëshiron që të krijojë familje.
atëherë prindri le ta mbështes vajzën dhe le ta udhëzoj në krijimin e një familje të shëndosh dhe në edukimin, në këshillimin e edukimit të fëmijëve në atë frymë që do jetë e shëndetshme dhe do t'i rrisin fëmijët me atë ndjenjën se janë krenar për identitetin e tyre rom. Pra, prindërit duhet të kenë besim dhe duhet t'i mbështesin ëndrat e fëmijëve kudo apo në çfarëdo aspekti që kanë. Mashallah. Gulxhan, ju sot jeni një vajzë e arsimuar, thamë që tani më mbani titullin e teologe të nderuar. Unë do doja me pastërti të tregoje se si do dëshironit ju, ose kush do ishte qëllimi juaj shpirtëror, si do të dëgjohej, ose si do të donit ju të njihni njerëzit nesër. Kush ishte Gulxhan Beardini një ditë? Do doja që emri im të kujtohej, domethënë në fund, si një emri një vajze që e deshi dijen dhe e respektoi rrugën e saj dhe u mundua të lë gjurmë të bukura tek njerëzit. Pra, pasi që Gulxhani e deshi dijen, arriti edhe ta realizoi atë dëshirën për t'u bërë, domethënë mësuese, për t'u bërë një person i cili ashtu siç e merr dijen dëshiron ta shpërndajë me të tjerët. Pra, si një person që nuk u dërdhua para sfidave që u përballua, që besoi në Allahun xhaleshanuhu dhe në çdo hap dhe në çdo vepër, domethënë ishte e mbështetur tek Allahu xhaleshanuhu. Gjithashtu dëshiroj të njihem edhe si një person që me aq forcë sa kisha u mundova që për komunitetin tim të sjell një dritë të bukur, për t'ju treguar domethënë botës se edhe komuniteti rom është i bukur, është normal, pozitiv dhe mundohet që ta çojë një jetë normale si të gjithë të tjerët. Unë kam titulluar këtë podcast Dritë, sepse kam menduar dhe kam llogaritur gjatë gjithë rrugtimit të jetës time se secila nga ne, çdo krijesë, pavarësisht prej ardhjes apo pavarësisht identitetit apo statusit shoqëror, mbart një dritë brenda shpirtit që i Madhi Zot na e ka dhuruar. Kush do ishte këshilla ose ajo përmbledhja juaj shpirtërore për një vajzë që na dëgjon ose për një grua, një motor, se si ta mbajë ajo dritën e shpirtit saj të ndezur? Për mua, domethënë, mesazhi im për një grua apo për një vajzë, e cila çdo vajzë posedon e mban atë dritën në brendësi. Vetë shpresim momentin kur atë dritë domethënë do shkëlqejë dhe do ndryshojë të tjerët. Dikush ja arrin atë më herët, dikush ja atë realizon më vonë, por asnjëherë nuk është domethënë e pamundur apo e pa realizuar. Andaj një grua apo një vajzë dritë është për mua apo simbolizon një grua e cila atë dritën që e ka në vete nuk e ndryshon vetëm vetveten, por e ndryshon edhe ato që i ka përreth tyre. Andaj një grua e cila vazhdon të apo merr mundin që të realizojë atë që dëshiron, mbështetet në Zot, dëshiron domethënë të realizojë ëndrat që posedon, dëshiroj të realizojë ato dëshirat që i posedon, dhe kjo grua, domethënë përballë sfidave e bën këtë gjë, e bën të mundur, e bën të vërtet. Andaj, pasi që e realizon ëndrën e saj, nga përvoja që ka kaluar, mendimin e saj, domethënë të vetvetes, nga se një grua dritë është një grua që edhe pasi rrëzohet, qohet edhe më e fortë nga se që ishte. Dhe me përvojat e saja mundohet që t'i ndihmoj edhe gratë apo vajzat e tjera të cilat janë në errësirë apo vështirësi. Andaj edhe mbi të gjitha është ajo grua e cila edhe nëse nuk flet shumë, por sërish me sjelljen e saj, me ëndrat e saja dhe me veprat e saja i ndihmon që të sjellë dritë në shtëpinë, në familjen dhe rrethin ku jeton. Mashallah, shumë e bukur. Faleminderit nga zemra për këtë mesazh kaq briljant. Jam shumë e lumtur për gjithë bisedën e këndshme që rolli kaq bukur sot me njëra tjetrën. Dhe ky ishte një mesazh aq i fuqishëm saqë vërtet mua më preku shumë, sepse secila nga ne, pavarësisht se sa dritë kemi brenda shpirtit tonë, po nuk na zgjati dorën dikush tjetër ose po nuk ja dam ne dorën dikujt tjetër, ajo dritë me kalimin e kohës vjen edhe venitet. Prandaj unë uroj shumë që çdo grua, sepse kjo është frika më e madhe, neve kemi një luftë brenda njëri tjetrit paraprakisht, pastaj rrethin e gjerë, pastaj vjen komuniteti, pastaj gjithçka tjetër. Shpresoj dhe uroj që çdo grua të duartrokasi arritjet, të duartrokasi përpjekjet, ndoshta nuk mund të ketë shumë arritje për të dukur diku jashtë. Arritja është edhe mirëmbajtja në harmoni
në shëndet të plotë e familjes brenda shtëpisë. Arritja është sakrifica që keni bërë ju për të diplomuar dhe për të qenë sot ajo vajza që dikur ndëronit, një arsimtare, një vajzë që përtej prejardhjes, përtej sakrificave që prindrit tuaj kanë bërë dikur, sepse pas arritjes tuaj kishte jetë një sakrificë shumë e madhe prindërore, jam i bindur për këtë. Por arritja mbi të gjitha është gjumi i qetë, qetësia e shpirtit, pastërtia e zemrës dhe pamja e secilit nga ne në fytyrë pa ndroje se i kemi hyrë hak kur Zoti na shkëmbej dikur. Ju faleminderit tepër. Për mua është një kënaqësi e madhe që pasi që realizova, domethënë, ëndrrën time, të më jepet mundësia edhe ta shpërndaj ato mendimet, ato ndjenjat e mia përreth asaj periudhe që kam të i kaluar, të mirat dhe të këqijat apo sfidat që i kam pasur, edhe jam e gëzuar dhe tepër, domethënë, e lumtur që mu dha mundësia edhe unë ta shpreh sot, domethënë, atë që e kam përmbrenda në emisionin tuaj, Dritë. Pra, Dritë, kjo emision edhe si emri, domethënë, shkëlqen me mesazhet ndaj të tjerëve, dhe shpresoj që çdo fjalë, jo vetëm unë, por edhe mysafirët e tjerë që i keni pa dhe do t'i keni, edhe fjalët e juaja të vlefshme, të kenë ndikim spaku tek një person. Mjafton ajo, domethënë një zemër të ndryshoj për së miri, kemi arritur domethënë qëllimin ton. Shumë e vërtet dhe e bukur. Mbase ka shumë podcaste, janë bërë shumë hapësira televizive, ka shumë njerëz që ne i shohim duke na treguar luksin, jetën e bukur ose gjithçka tjetër. Por të tregosh shpirtin, përpjekjet edhe arritjet që një grua me sakrificave dhe shumë mundi bën, është një dritë tjetër që vërtet shoqërisoni mungon sot. Shumë e vërtet. Unë do doja që bashkë të ndanim një moment leximit të mesazheve që na kanë dërguar shumë motra. Unë i falenderoj nga zemra që na ndjekin edhe këtë diell. Kemi krenare për ty miqja ime studimeve, Fyllzana Abdil, e përshëndesim. Përshëndesim. Mashallah, Zoti ju bekofi, përshëndes nga Tetova, Irfati, një motër tjetër, përshëndetje edhe për juve. Motër Lolieta, Zoti e ruaj, thot selam aleikum motra, faleminderit për bisedën e bukur me mesazhe të dobishme, të lumteni për shembujt e bukur që na sjell. Zoti ju ruaj, ju shpërblet, faleminderit për komentet. Allah shpërblet për fjalët e mira, thot një tjetër motër. Kemi mesazhe shumë të këndshme. Allah qoftë ju në çdo hap të jetës, Gëxhan, thot Maida Nisa. Krenaria jon Gëxhan Vadine, Allah të shpërblet, thot sërish vajza. Mashallah e im, përshëndetje Ola ime, përshëndet shumë, faleminderit që e këtu me ne. Engjëlli jon, Allah të ruaj. Suksese në të ardhmen në çdo dëshirë tënde qoftë realitet. Një tjetër vajzë, përshëndetje Engelida, faleminderit që je çdo diell me ne. Suksese nga zemra për shumë vajza kanë shkruar shumë suksese. Allah të ruajt, mësuesja më e mirë. Ju jeni realisht mësuese Gëxhan, apo? Po, domethënë në mënyrë vullnetare e kam unë grupin e grave, kam edhe disa fëmijë që i mësoj domethënë Kur'anin famëlar, pra është një nder i madh që unë të kem epitetin mësuese dhe atë në mësimin e fjalës së Allah subhanahu wa taala. Ka se e din të gjithë se edhe vetë pejgamberi alayhis salam ka thënë më i miri prej jush është ai që e mëson, domethënë fjalën e Allahut dhe e mëson të tjerëve. Andaj unë kam ditin që të jem prej grupit të parë dhe nxënësit e mia të jenë nga grupi i dytë në të cilat i ka cekur vetë pejgamberi alayhis salam. Andaj edhe gëzohem tepër, domethënë që më kanë përmendur, është nxënësja ime në fjalë. Allahu alaihi wasallam dhe Zoti është përmbledh që ka komentuar në këtë pikë ne cekim dhe një gjë shumë të rëndësishme që përtej studimeve ju atë dije e shpërndani në mënyrë vullnetare, pra pas një kontribut, pas një përfitim ekstra, vetëm për të shpërndar dijen dhe fjalën e Zotit më tej tek brezi apo të rinjtë e tjerë. Bravo ju qoftë dhe faleminderit nga zemra për shpirtin e bardhë që keni dhe për zemërgjërsinë që tregoni. Faleminderit juve. Përshëndes Flutrën, mikën time të shpirtit, faleminderit Flutra që je me mua. Sukses e lot çka e mamit, jam krenare me ju. Po, kjo është kënaqësi shumë e madhe kur nëna përshëndet live dhe uron vajzën. Jam shumë e lumtur që është këtu me ne sot. Bravo jeni që jep zë njerëz të dijes, mashallah. Zoti të shpërblet, faleminderit. Suksese, shumë suksese mika ime e zemrës. Sumeja, Hafizja jonë nderuar, mika juaj, është këtu me ne sot. Suksese lot. Jam krenare për ty, krenaria e motrës, sukses e Gëxhan, ka shumë mesazhe dhe jam shumë e lumtur që shumë të rinj vajza dhe të afërmët tuaj na kanë ndjekur sot.
unë uroj me shpirt që dia juaj, përpjekja dhe sakrifica juaj që ju keni bërë gjatë gjithë këtyre viteve të shpërblehet me një vend pune të merituar, me një status ose një mbështetje dhe përkrahje shoqërore që është më e pakta që shoqëria mund të bëjë për një vajzë që vërtet ka dije, ka aftësi, oratori, por mbi gjitha ka marrë një titull që është shumë i nderuar dhe shumë pak nga ne mund të arrijnë ta mendojnë dhe jo ta fitojnë sot ato të teologës. Faleminderit tepër, po inshallah, shpresa, do të thënë, vdesje e fundit kur themi. Absolutisht. Do të thënë, çdo gjë ndodh në kohën e vet, në kohën e caktuar. Andaj edhe diçka që nuk realizohet në moment, ka urtësinë e vet, ka dobinë e vet, andaj edhe shpresa nuk humbet asnjëherë, duke marrë parasysh se e kemi Allahun krijosin ton, ai që planifikon pa asnjë gabim, andaj edhe në çështjen sikurse në martesë, sikurse në dituri, ashtu edhe në punësim, kam shpresën tek Allahu se ajo punësim do arrijë në kohën e duhur dhe në mënyrën më të mirë të duhur. Inshallah, Allahu na mundsoft të gjithëve të arrijmë ato që i dëshirojmë. Edhe titullin, do të thënë, teologe e kam arritur, por me të vërtetë si përmenda edhe më herët është një përgjegjësi e madhe dhe këtë përgjegjësi do të thënë e ndajmë së bashku edhe me kolegët e mia. Dhe inshallah Allahu do të thënë na mundsoft që sikurse në këtë dynja të cilët e kena mundsinë të njoftohemi me motra të tilla sikur ju, edhe në dynjan tjetër na jepet mundësia të jemi bashkë, edhe të bisedojmë për këto momentet e bukura që kemi kaluar në këtë botë. Amin. Mashallah, Zoti ju ruajt. Faleminderit nga zemra më të gjatë që ishit sot me ne. Unë lut Allahun që të kemi lidhje të tjera, të ndajmë bashkë suksese dhe arritje të tjera të juaja, por pse jo, të vazhdojmë të trenohemi me vajza që e duan dijen, që e përçojnë atë në brezat e ardhshëm, por dhe që nuk kanë ndroje të thonë as se gabim dhe as se sa sakrifica kanë bërë ato për të arritur aty ku janë sot. Po inshallah, dhe kjo është qëllimi dhe ëndra ime. Pra, dhe shumë vajza të tjera dhe shumë djemë të ri, do të thënë nga komuniteti rom, të mos e kenë atë drojen që ta fshehin identitetin e tyre. Pra, nëse ti je lindur brenda një komuniteti të përcaktuar, Zoti e ka ditur se të ka zgjedhur që të jesh brenda atij komuniteti. Tepër ta shfaqim vetveten që edhe njerëzit të kuptojnë se me të vërtet komuniteti rom ka përparuar dhe nuk ka qëndruar në një gjë që njerëzit e njohin si të keqe. Pra, si çdo komunitet tjetër, edhe komuniteti rom, do të thënë studion, mëson, punon, pra edhe kemi figura të ndryshme, do të thënë që njerëz të cilët kanë arritur sukses, kemi teolog, teologe, kemi mësues, mësuese, njerëz suksesshëm, pra edhe komuniteti rom sot lulëzon, edhe është në mesin e njerëzve, prandaj edhe gëzohem tepër kur sikurse unë edhe të tjerët i shoh, do të thënë se e shfaqin me krenari dhe mbajnë atë identitet si forcë dhe jo si pengesë. Mashallah, Zoti ju ruajt. Këto fjalë kanë dalë nga zemra dhe të shkojnë dhe të depërtojnë po atje drejt në zemër tek çdo individ që na ka ndjekur sot. Unë uroj një mbrëmje të këndshme në vazhdim juve dhe të gjithë atyre që na kanë ndjekur. Dhe uroj në zemër që Allahu t'i begatoj me mirësitë e tij pafundme, ashtu siç ju e meritoni. Faleminderit Allahu me amin për duat. Faleminderit edhe një herë për mundësinë e dhënë që të jem sot së bashku me juve. Inshallah, do të thënë nga kjo bisedë që kemi bërë ne dyja, edhe të tjerët të cilat kanë qenë prezent, të lutzojnë në diçka e bukur. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aleikum selam, dashur, dhe faleminderit për kohën. Të nderuar miq, ky ishte podcasti i radhës. Faleminderit që na keni ndjekur dhe uroj të jeni sërish të dielën e ardhshme me një tjetër të ftuar speciale për një tjetër bisedë shpirti, me një tjetër dritë, si çdo të diel në podcastin Dritë. Faleminderit dhe shihemi të dielën tjetër. Shihemi. Natën e mirë. Mirë, gjithë të mirat për gjallë. Faleminderit e dashur.